qenë mos të tajmë një dalë, në duhet formë një dalë, duhet formë pingër. Barë e dëmë. Ja s'ka vinë na? Dëmë, burë dëmë dhe ere këpë, jallë, s'ke dhe shirë. Oke, me ndërjekë rëpë, oke më do, të basë të intë, dushë e intë, në shkojme në mërë. Ja s'ka pëllit të hopërë. Opa, në. Я тру дом делар нока грати со што мен три кинте а наш доку доку ми рацу. Ну кан хоп па сона адел дует сона ме макс макс мора сона дует. Хундра гон гир тво хундра да е бетрен хоп преп дует. Адел ба и пресарен хай адел.